Një sasi lëndë plasë është vendosur në portën e jashtme të banesës në pronësitë e shtetasit Mirash Mirashi në fshatin Rilë të Lezhës në orët e parë të mëngjesit të shtunës. Ngjarja ndodhi rreth orës 3:35, ndërsa shpërtimi ka shkaktuar dëme materiale. Pronari i banesës tregon se shpërtimi ka qenë i fortë dhe kërkon zbardhjen e ngjarjes. Unë quhem Mirash Mirashi. Në orën 13 natës më kanë vënë dinamitin të dera. Kanë rreziku jetën edhe familjes, pas gjë më tepër, s'di për më tepër. Ishte i fortë shpërtimi? Mos e provoft kush. Mos i nollt ma, inshallah jam unë i funit. Lusë Zotin ti jem unë i funit. Çfarë kanë dëmtuar? Gjitha pajisjet e gjanat me derë blinduve, gjitha i kanë hill në erë. Derën sipër e tjegullat lartë e komplet gjanat. Ku ishit ju në moment? Unë në gjumë. Dëgjuat shpërtimin e fortë? Oj, nonoj, po të thëmë, inshallah si noll kuj. E lusë Zotin ti jem unë i funit. Se dyshoni që mund t'jetë vendosur? Asë lloj, nuk më shkon menja të kurkush, të kurknja. Unë për natë rri me shok, dalë vetë që është jasë gjanë, humor. Nuk keni konflikt? Jo, se kam le, nuk e di ku ta qoj menën, se kush anë shtaj që... Nuk kena probleme, 0. Ju jetoni vetëm tu? Me grua, fëmijët i kam jashtë. I keni jashtë? Po. A ka ndodhur shpesh në këtë zonë? Po, një 200 metra nga këto, i ka ndodhur para 2 javësh një shokut, një fshatarit tim. E njëjta gjanë. Pa e s'ka kenë shpi, fati vetë ka kenë në Itali. Dyshoni se mund t'jetë ngatru dhe vendi objektivi apo? Inshallah, shpresoj. Çfarë apeli keni për autoritetet? I baj thirrje gjithkujt që mos të merren me njerëz, me moshë time që jam në pension e me të tjerë. As me kërkan, as me tri, as me kurkan, se kanë hallë njerëzit. Ka, që asi gjama tepër. Po, drejtësia? Drejtësia, bëj, punën e vetë. Ndërkohë grupi hetimor në ndërtimin e prokurisë vjon veprimet hetimore për sqarimin e plotë të rrethanave të ngjarjes, dokumentimin ligjor të saj, si edhe për identifikimin dhe kapjen e autorit apo autorëve.